Tjetër, që ti e unë mendoj se Lexo lenin për FSK, kur e liru Gladik Haradinaj që i the ti. Po? Po garantu presidenti atëhershëm Ibrahim Rugova. Urdhro? Kur e liru atëherë në ardhë në varrim të vllaut vet. Ka garantu presidenti që e thash se po du mi përforcu fjalën teme. Po. Kësaj radhe është dash me garantu institucioni më i lartë i shtetit. A ka a i ka pyet dikush? Nga mirë. Atëherë kur e liru atëherë situata ka qenë ndryshe, është tjetër institucion. Vllain e vet. Ndryshe. Ka garantu presidenti i kohës. Sot është dashur dikush me garantu. Ani sa ata në vinë në masat Kjo është fotografia, kjo është fotografia e varrimit, varrimit të Enverit. E, veç që to dashur me përforcu ato që ka shumë është, shumë është. Po. Nuk e di a është situatë për ta bërë krahasimin, sepse atëherë Kosova, atëherë Kosova nuk ka qenë shtet. Ka qenë tribunali për Jugosllavinë. Po nuk ka qenë shtet Kosova atëherë. Edhe nuk ka qenë shtet Kosova. Institucione ka pas atëherë. Po nuk ka qenë shtet zoti Berisha. Nuk ka qenë shtet. Atë ka qenë edhe më vështirë se ka qenë prania ndërkohë. Po prandaj po them. Pikërisht do. Prandaj po them. Më vështirë ka qenë po prandaj po them. President. Po. Edhe situata ka qenë krejtësisht më ndryshe. Jo, jo, Institucioni nuk është i njëjti. Nuk është gjykata, nuk është tribunali i Hagës. Jo, ai ka qenë president, pro president i Kosovës. Ai ka qenë president. Ai ka qenë president. Kurse sot që është shteti i pavarur me të mekanizmat, gjykata është e jotja, jo tribunali i Jugosllavisë, edhe ka smujtë Gjykata është hibrid. Pra mirë është mi krahasu po, këtë formë. Ndërkombëtar vendoje ka qenë, nuk ka qenë. Ai ka qenë president. Ai ka qenë president prej me. Okej. Po, sigur ta them. Le ta nisim temën temën Nëse më lejohet.